Një shtetas ka rënë në prangat e policisë së Fierit pasi gjatë kontrollit të policisë është kapur me doza hashashi, sakaq që shpallur në kërkim babai i tij. Gjatë kontrollit fizik dhe të automjetit që ky shtetas drejtonte, shërbimet e policisë kanë gjetur doza të dyshuar lëndë narkotike cannabis sativa. Pas kësaj, policia ka ushtruar kontroll dhe banesën e tij, ku ka zbuluar një sasi lënde të dyshuar narkotike cannabis sativa, 12 fishek arme gjahu, 3 gëshorë që shërbenin për të përgatitur lëndë narkotike, një shumë parash prej 2 milion lekësh, si dhe 700 euro, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale bashkë me 5 celular, që dyshohet të kenë përfituar nga kjo veprimtari kriminale. Operacioni policor i koduar Peshtani u zhvillua nga specialistët për hetimin e narkotikëve të drejtorisë vendore të policisë Fier, në kuadër të kontrolleve për parandalimin e shitjes së lëndëve narkotike, në bashkëpunim me shërbimet e forcave Shqiponia.